këtë gazmen me pjesëmarrje kaq të fuqishme, me energji dhe vullnet që na çon drejt rrugës së pakontestueshme të fitores tonë. Po du një falemnderim të veçantë sot me bo. Pa dyshim për vullnetarët tanë, për aktivistët e Lëvizjes Vetëvendosje që janë shtylla kurrizore e çdo fitore dhe çdo suksesi tonë. I falemnderoj vullnetarët tanë në Prizren, në kudo në Kosovë për punën dhe angazhimin e tyre që po e bëjnë për kauzën tonë të drejtë. Të dashur qytetarë, Kosova sot nuk është në krizë sepse mungon një zgjidhje. Vendi jonë Kosova nuk është në ngërç, sepse opozita, opozita fatkeqësisht ka zgjedhur bllokadën si mjet politik. Kur nuk fitoi me votë, opozita tentoi të fitojë me bllokim. Kur nuk arriti t'i bindë qytetarët, i mbajti peng institucionet. Kjo që kemi parë këtë vit nuk është demokraci, por është frikë nga ndryshimi që e sjellëm ne. Bllokimi i Kuvendit, zvarritja e institucioneve dhe pengimi i funksionit të shtetit nuk janë rastësi. Janë përpjekje e qëllimshme për ta ndalur një qeverisje që nuk bën pazare me korrupsionin dhe nuk u bindet interesave të ngushta. Do ta themi qartë sonte, këtë bllokadë nuk e thyen opozita. Këtë bllokadë e thyen vetëm qytetari i Kosovës. Këtë bllokadë e thyen vota. Këtë bllokadë e thyen mobilizimi. Këtë bllokadë e thyen vendosshmëria jonë. Sepse përballë bllokadës përgjigja jonë është një, mos lësho pe! Mos lësho pe për shtetin, mos lësho pe për sigurinë, mos lësho pe për begatinë. Ndërkohë, le ta shohim të vërtetën në sy. Pavarësisht pengesave, qeveria jonë ka punuar dhe ka sjellur rezultate. Shteti jonë është më i sigurt, me rend, me ligj që zbatohet. Ushtria dhe siguria janë forcuar, sepse sovraniteti nuk negociohet. Qytetari është vënë në qendër të politikave sociale dhe ekonomike. Për herë të parë, pas shumë vitesh, shumë familje në Kosovë e ndjejnë dorën e shtetit pranë tyre. E ndjejnë në shtesat për fëmijë, kur prindërit nuk u lanë të vetëm në barrën e jetesës. E ndjejnë në mbështetjen për të moshuarit, kur pleqtë tanë u trajtuan me dinjitet dhe jo me mëshirë. E ndjejnë në rritjen e pagës minimale, kur puna filloi të vlerësohet më drejt e jo të shfrytëzohet. Për herë të parë, qytetari e pa qartë se taksat e tij po kthehen, jo në xhepat e korrupsionit, por në mirëqenie për familjet, në siguri për fëmijët dhe në dinjitet për punëtorin e për pensionistin. Kjo të dashur qytetarë e bashkëvendas është arsyeja se pse kjo qeverisje ka pasur edhe kundërshtime, sepse kur shteti filloi, fillon t'i shërben shumicës, ata që kanë jetuar nga padrejtësia ndihen të rrezikuar. Këto janë arritje që kanë frikësuar ata që për vite janë mësuar të jetojnë nga zhvatja, nga padrejtësia dhe nga pazaret. Prandaj po e bllokojnë shtetin sepse ndryshimi që po e sjellim ne po funksionon. Të dashur qytetarë, tani ndodhemi me një moment kur mbështetja për Albin Kurtin nuk është më çështje partie, por është çështje por është çështje e drejtimit shtetëror, është zgjidhje në mes të përparimit dhe kthimit pas. Prandaj sot thirrja ime është e qartë. Dilni, mobilizohuni, flisni njëri me tjetrin dhe mos e lejoni bllokadën të fitojë. Sepse vetëm në një Kosovë ku ka institucione funksionale garanton siguri për qytetarët dhe begati për familjet tona. Pra, të dashur qytetarë, nesër jo pasnesër, ditë e diel, 116 është numri jonë. Zgjedhja është Lëvizja Vetëvendosja. dhe kryeministër i Republikës së Kosovës është Albin Kurti. Zonja dhe zotërinj, për ta çuar këtë mesazh në fund me nder të veçantë dhe me krenari, ftoj në skenë Kryeministrin e Republikës së Kosovës, kryetarin e Lëvizjes Vetëvendosje, Albin Kurti. Është e qartë që Prizreni nuk shërben, por as unë. Dy qëllime, katër subjekte, një fitore, mirëmbrëma Prizren. Dy qëllimet tona janë siguria dhe begatia. Katër subjektet tona janë Lëvizja Vetëvendosje, Partia Guxo, Partia Alternativa dhe Partia Shqiptare Demokristiane dhe një fitore është ajo e numrit 116 të dielën e 28 dhjetorit. Mirë se ju gjej të gjithëve këtu dhe mirë se e gjejmë njëri tjetrin në kryeqytetin politik të shqiptarëve dhe një nga kryeqendrat historike të popullit tonë. Prizreni të nderuar të pranishëm është një mozaik i multikulturalizmit dhe shoqërisë multietnike në Kosovë. E në lidhjen e Prizrenit me 1878 ka nisur të bëhet e zëshme, e organizuar dhe e fuqishme kërkesa për vetëvendosje. Këtu është hedhur gurthemeli i idesë së pavarësimit tonë, i konformimit dhe i shtetndërtimit. Në Prizren, shqiptarët përfundimisht nisën të mos lëshojnë pe prej kërkesave të tyre të drejta që e afirmonin vullnetin e tyre politik dhe identitetin kombëtar. Andaj edhe ne në këto zgjedhje parlamentare u nisëm nga Prizreni ku prezantuam 110 kandidatët tanë për ta përfshirë gjithë Kosovën. Qeverisja jonë në këto gati 5 vjet për çdo vit ia ka shtuar ekonomisë Kosovës nga 1 miliard. Ekonominë e gjetëm 7 miliard në vitin 2021, sot që po flasim bruto produkti vendor është 11 miliard, e vitin e ardhshëm bëhet 12 miliard, do të thotë që për çdo vit ekonomisë ia shtojmë nga 1 miliard. E të dashur qytetarë, ata para nesh u duhej 3 vjet për 1 miliard t'ia shtojnë ekonominë Kosovës. Kjo do të thotë që kur jemi te rritja ekonomike, ne jemi tre fish më të shpejt se ata. Kjo do të thotë që kur jemi te rritja ekonomike, edhe nëse e kanë pasur drejtimin dhe kahjen e duhur, ata e kanë lënë shtetin si veturë në të parën. E kanë lodhë. E kanë lodhë veturën tu e majtë veç në parën. A na jena trefish ma të shpejtë se ata. Na jena në tretën. Meqë është rritur ekonomia, është rritur edhe buxheti. Buxhetin e trashëguar prej ish kryeministrit Hoti dhe ministres së tij të Financave Bajrami e patëm 2.4 miliard euro. Sivjet buxheti 3.6 miliard euro, domethënë 50% më i madh, e në vitin e ardhshëm, në mbledhjen e parë të qeverisë, Si kryeministër i juaj në mandatin e tretë, do ta nënshkruaj vendimin për buxhetin për vitin 2026, 4 miliardë apo dy tretat më shumë sesa para 5 vjetëve. Dhe jo vetëm kaq, do ta nënshkruaj edhe vendimin për ligjin e ri për çmime tavan të cilin para më shumë se 2 vjetëve Gjykata Kushtetuese na e rrëzoi. Duhet ta rikthejmë tavanin për çmimet e produkteve bazë të gjësendeve elementare ushqimore, ashtu që shporta e konsumatorëve prizrenas dhe në Kosovë anembanë të jetë e përballueshme. Vendimi i tretë do të jetë ai që mundëson që veteranët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, tash që procesi gjyqësor lidhur me listat e fryra të veteranëve po përmbyllet, të mos detyrohen të zgjedhin a duan punësim apo beneficion. Me ne do t'i kenë me fillimin e vitit të ardhshëm edhe beneficionin edhe punësimin. Vendimi i katërt në mandatin e tretë, në mbledhjen e parë qeverisë juaj, me mua kryeministër, do të jetë paga e 13 në sektorin publik për të gjithë shërbyesit publik që nis me buxhetin e vitit 2026 dhe e dini çfarë? Kjo pagë e 13 nuk jipet në fund të vitit, por në fillim të vitit. Pra nuk do të numërojnë kur është puna te paga, shërbyesit publik 1, 2, 3, 4, pastaj 10, 11, 12, 13. Do të numërojnë 1, 2, 13, 3, 4 e kështu me radhë. Paga e 13 vjen në fillim vitit. Dhe vendimi i pestë i mbledhjes parë do të jetë ai për një pako prej 200 milion euro për përballje me inflacionin dhe me vështirësitë materiale e financiare për fëmijët që marrin shtesa, për studentët tonë, për punëtorët në sektorin privat dhe për pensionistët, e gjithashtu do ta kemi edhe rikthimin e skemës e cila shpërblen ata që kursejnë energji. Kushdo që në një muaj të vitit 2026 dëshmon me faturë se ka shpenzuar më pak se në muajin e njëjtë të vitit 2025 do të shpërblehet për këtë kursim. Kush kursen më shumë, shpërblehet më shumë, 200.000 familje kosovare do të mund të përfitojnë nga kjo skemë e rikthyer. Ekonomia edhe buxheti janë rritur të dashur qytetarë për shkak se qarkullimi i bizneseve është dyfishuar sivjet krahasuar me vitin 2019. Ka qenë 12.5 miliard, sivjet është 25 miliard, me që rast edhe fitimi i korporatave i bizneseve është rritur më shumë se dyfish. Në qeveritë e mëhershme, asnjëherë fitimi i korporatave në Kosovë nuk e ka prek 900 milion euro. Me neve, sivjet është 2.3 miliard euro. Dhe a dini si e di? E di sepse administrata tatimore e Kosovës na tregon që sivjet po paguajnë tatim në fitim 230 milion euro. Duke qenë se tatimi është 10%, kjo do të thotë që fitimi i korporatave ka qenë 2.3 miliard euro. Janë rritur kontributet. e sektorit privat, sepse është rritur edhe qarkullimi edhe fitimi i tyre, por që besa është rritur edhe besimi në institucionet e shtetit me në krye qeverinë tonë tuaj të mirë e të marë. E kjo rritje, kjo rritje e qarkullimit dhe fitimit të bizneseve, është reflektuar edhe në rritje të pagës mesatare, por edhe në rritje të punësimit në përgjithësi. Paga mesatare në fund të vitit 2024, krahasuar me 4 vjet më herët, është rritur për 57%. Bruto 57%, neto 50%. Kemi rritje të pagës mesatare për 4 vjet në sektorin privat. Ndërkaq në sektorin publik, ne e kemi rritur buxhetin e gjithmbarshëm të pagesave për 47%. Pra gati 50% janë rrit pagat në sektorin publik. Po jo vetëm kaq, është zvoglu edhe pabarazia. Raporti i pagave ka qenë 20 me 1. Ka pas pagë 241 euro edhe ka pas pagë mbi 4800 euro. Tash, prej 20 me 1 është 4 me 1. 5 fish është zvoglu pabarazia dhe raporti është 500 me 2000 euro. Edhe kemi rrit pagat në mënyrë të përgjithshme në sektorin publik, edhe e kemi zvoglu fort pabarazinë përbrenda këtij sektori. Rritja e punësimit me shifra është prej 350.000 në vitin 2021, kur e morëm detyrën në pranverë, e tash është 435.000. 85.000 ma shumë të punësum, apo 24% ma shumë të punësum, se sa kur e morëm ne qeverisjen. A din sa i bjen 85.000 të punësum për 4 vjet e gjysë? I bjen diç më shumë se 6 stadiume përplot Fadil Vokrri në Prishtinë. E nëse e pjestojmë, e nëse e pjestojmë për numrin e ditëve të 4 vjetëve e 9 muajve sa jemi në qeverisje gjithsej, i bie që për çdo ditë në qeverisjen tonë e tuaj janë punësuar mesatarisht e përafërsisht 50 veta që i bjen për çdo ditë ka një autobus plot është punësu në Republikën e Kosovës përgjatë qeverisjes sonë. Këtu pa dyshim që Të dashur qytetarë të Prizrenit, këtu pa dyshim që ka kontribuar edhe një masë që e kemi ndërmarrë super puna për të rinjtë. Prej moshës 18 deri në 29 vjeç, çdo e re dhe e ri ka mundur të aplikojë dhe punëdhënësi përveç pagës që ja ka dhënë, shteti ja ka sjell një bonus për 6 muaj pagën minimale. E pagën minimale e kemi gjetë diskriminuese ndaj të rinjve. Kush është nën 35 vjeç e ka pas pagën minimale 130 euro, kush është më shumë se 35 vjeç e ka pas 170 euro, thu se duhet me pas qef mu plak për me t'u rrit paga minimale. Ne e kemi bërë të njëjtë, po jo mesin aritmetikor 130 dhe 170 e me bo pagën 150 euro. Po e kena bo 264 euro, tash është 350 euro, me një janar bëhet 425 euro, me një korrik të vitit 2026 paga minimale në Republikën e Kosovës bëhet 500 euro. Dhe do ta vazhdojmë. Do ta vazhdojmë super puna për të rinjtë, edhe në vitin e ardhshëm, të rinjtë e të rejat që punësohen, shteti ja shton 500 euro në muj për 6 muj, e këtë do ta bëjmë edhe për gratë. Super puna për gratë. Çdo grua që punësohet në një ndërmarrje, ne në një firmë dashur qytetarë të Prizrenit, në veçanti këtu në Prizren, përveç të mirave të përgjithshme për gjithë Kosovën, kemi ndërtuar edhe rrugën Prizren-Prevallë, një projekt i cili i lidh fshatrat me qytetin duke sjellë mundësi të reja për zhvillim për gjithë. Në rajonin e Prizrenit, për më pak se 4 vjet, kemi asfaltuar më shumë se 100 kilometra rrugë. Viti rekord i shpenzimeve kapitale ka qenë viti i kaluar 654 milion euro dhe i kemi shtruar gjithsej 700 kilometra rrugë, prej tyne më shumë se 100 kilometra rrugë në Prizren dhe janë në ndërtim e sipër 870 kilometra rrugë, prej të cilëve më shumë se gjysa drejt përfundimit. Më shumë se 100 kilometra rrugë në Prizren dhe rreth 100 kilometra rrugë në veriun e Kosovës. Në bashkëpunim me Qeverinë e Republikës së Shqipërisë, kemi ndërtuar rrugët Gorozhup Pogaj, Kërstec, Pakish, Zapod dhe Dobrum Blinisht, që lidhin rajonin e Prizrenit me Shqipërinë, forcojnë lidhjet mes dy vendeve tona dhe sidomos e bashkojnë Hasin. Me Qeverinë e Maqedonisë së Veriut kemi filluar ndërtimin e rrugës Prizren-Tetovë, një projekt i cili do ta kthejë Prizrenin në një qendër rajonale teksa i bashkon shqiptarët në të dy anët e malit. Mbi 11 milion euro i kemi investime për transformimin e spitalit Prizrenit, pajisje moderne, shërbime të reja dhe kushte të përmirësuara për punë dhe trajtim, po ashtu e kemi sjellë në spital edhe rezonancën magnetike. Tri rezonanca magnetike i kemi sjellë në këtë mandat, njëra është në pediatri në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës, tjetra është në Pejë dhe e treta është në Prizren, ata para neve dy dekada, dy rezonanca magnetike. Ne 4 vjet, tri rezonanca magnetike. Të dashur qytetarë të Prizrenit, është e rëndësishme të theksojmë që ne do të vazhdojmë të mbështesim jo veç punëtorët, por edhe punëdhënësit. 1 miliard euro në mandatin e ardhshëm për prodhimtari. Kushdo që investon në prodhim bujqësor, industrial, zejtar, ne do ta mbështesim me shtetin tonë 1 miliard euro për kredit investive, nuk do të ketë më nevojë që të shkoni tokën stërgjyshore ose paluajtshmëri të tjera, t'i lini hipotekë në banka për me marrë kredi, hipotekë, garanci e keni shtetin e juaj, vetëm investoni sa më shumë, se ne ju qëndrojmë mbrapa e ju mbështesim. Kush punon, fiton. Kush fiton, investon. Kush investon, punëson, e kush punëson, fiton edhe ma shumë. Kjo është pra qasja jonë për zhvillimin e Prizrenit dhe të Republikës së Përbashkët. Përveç 1 miliard për prodhimtarinë, do t'i kemi edhe 1 miliard për ushtrinë. Në këto më pak se 5 vjet për armatim, pajisje, municion, i kemi investuar, shpenzuar mbi 430 milion euro, ndërkaq qeveria, ish qeveria e PAN-it 2018-2020, më pak se 4 milion euro. Pra ne jemi më shumë se 100 fishi i tyre në investimet me pajisje, municion dhe armatim për ushtrinë tonë. E të nderuar pjesëmarrës të këtij tubimi, Forcë të Sigurisë të Kosovës ka pas 12 vjet para se me u bo unë kryeministër. Po në ato 12 vjet i kanë pas veç dy lloj të armatimeve. Revole, Glock edhe pushk Heckler. Tjera s'kanë pas. Shumë me armatosur ka qenë policia e Kosovës se sa ushtria jonë. Tash i kemi mbi 20 sisteme të armatimit, përfshirë këtu tri lloj të fluturakeve luftarake pa pilot, drona Puma të Amerikës, drona Skyjacker kamikaze dhe drona TB2 Bayraktar nga Turqia. E lloji katërt i dronave, lloji katërt i dronave që e synojmë. është Made in Kosova nga fabrika e dronave që do ta kemi. Po ashtu, po ashtu i kemi edhe katër sisteme antitank. Dy turke, një gjermane dhe një amerikane. Turke janë Omtash edhe Har 66, amerikane Javelin edhe gjermane Panzerfaust 3. Katër lloj të sistemeve antitank. Kur ne i blem 10 kamiona multifunksional prej Gjermanisë, Rheinmetallit, e na i dhanë edhe 5 të tjera donacion, një qytetar më kritikoi, tha, për ushtri do të me pas tenka. Të nderuar pjesëmarrës, tenkat kanë mungu në luftën e parë botërore, kanë tepru në luftën e dytë botërore. Në shekullin 21, tenku nuk është më zgjidhja. Unë e di që Serbia ka jo pak tenka, po veç sa shpenzon për me i mirëmbajt ata, se me sistemet tone antitank s'kan qa i vynë. Do t'i kemi do t'i kemi edhe helikopterat amerikan Black Hawk apo skifteri i zi. Tashmë e kemi ble, tashmë e kemi ble edhe artillerin mobile amerikane Hawkeye 105 mm, e cila nënkupton që jo vetë se është artilleri, por edhe është lëvizëse si asgjë që është parë më herët. Me që rast kjo Black Hawk me Hawkeye janë dy krahët e fuqisë tonë të madhe nga blerjet prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku Hawkeye, pra syri i skifterit dhe skifteri i zi na e bëjnë atë që po e quajmë siguri. Po ashtu do t'i kemi edhe katër lloje të mortajeve dhe numër të shumë të mitralerëve. E kemi heq tavanin prej 5000 pjesëtarëve, kur jem bërë kryeministër kanë qenë më pak se 2300 pjesëtarë, e kemi dyfishu numrin e qizmeve në tokë, por gjithashtu edhe e kemi ngrit tavanin për moshën. Ka qenë 23 vjeç, tash prej 18 deri në 25 vjeç do të mund të bëhen të rit e të rejat ushtarë. Në Forcën e Sigurisë Kosovës i kemi 411 gra e vajza, synimi ynë është që në fund të mandatit të ardhshëm t'i kemi 1000 gra e vajza në ushtrinë e Kosovës. Dhe gjithashtu do ta kemi edhe rezervën vullnetare. Të gjithë ata që vullnetarisht duan të bëhen rezervista, pa dyshim do të mund të aplikojnë. Kursi fillestar bazik për përdorimin e armatimit do të zgjasë më pak se 4 javë, e mandej për çdo vit, një opsion është 2 javë ushtrime, një javë verës, një javë dimrit, opsioni tjetër është 8 vikende gjatë vitit, por për të gjitha këto elemente përbërëse, natyrisht që do t'i shqyrtojnë, diskutojnë e vendosin komandanti i ushtrisë sonë, General Leutnant Bashkim Jashari dhe Ministria jonë e Mbrojtjes. Nga Finlanda dhe vendet baltike e marrim modelin mbrojtja gjithëpërfshirëse ose totale. Secili qytetar do ta di që në rast të fatkeqësisë natyrore, zjarri, vërshimi, tërmeti e të tjera, ose të konfliktit të armatosur, ku e ka vendin dhe çfarë funksioni duhet të mbajë. Ndërkaq, nga modeli i Polonisë, edukimi mbi sigurinë, ne do të kujdesemi që të gjithë të rejat edhe të rinjtë të jenë në gjendje të sjellën, të mendojnë dhe të veprojnë në rrethonat e jashtëzakonshme. Për shembull, fatkeqësisht shumica dërmuese e të rejave dhe të rinjve tanë nuk janë në gjendje në mënyrë efikase ta japin ndihmën e parë, t'ia ndalin gjakun dikujt që është i plagosur. Unë e di që të rejat edhe të rinjtë mujnë me thonë e këqyrin YouTube, mirëpo mundet mos me pas internet, edhe gjakderdhja nuk pret për me e pa në telefon çka duhet me ndihmu realisht në praktikë. Prandaj edukimi mbi sigurinë do ta ngrisë edhe vigjilencën edhe përgatitjen e të rejave edhe të rinjve tanë në rast të situatave të jashtëzakonshme, qysh po bojnë shtetet anëtare të NATO-s, ku ne po ashtu aspirojmë të anëtarësohemi. Ne nuk e kemi mbështetur natyrisht vetëm ushtrinë tonë, por edhe policinë tonë, buxheti është rritë për 2/3. Dhe përveç kësaj do ta krijojmë mundësinë në mandatin e ri edhe gradimin e përshpejtuar edhe pensionimin e parakohshëm. Pra, ka policë që 10 vjet e ka të njëjtën gradë. Ne do të mundësojmë që me testim të kalojnë një e dy grada njëherësh, por ka policë që dëshirojnë të pensionohen në moshën 55 vjeçare. Ata që dëshirojnë, moshën e pensionimit do ta ulim një herë 63 vjeç e mandej për çdo vit drejt 55 vjeç. Mirëpo, unë me 109 kandidatët e tjerë të numrit 116 e dini që nuk e kemi ndërmend mu pensionu. Unë jam jashtëzakonisht falënderues policisë sonë për patriotizmin dhe profesionalizmin në veri të Kosovës. Nëntë stacione policore i kemi rrotull kufirit, s'ka më barrikada, s'ka më kamera ilegale, nuk ka më zhurmues alarmues ilegal. Serbia i ka pas zyrat e saj paralele të strukturave ilegale të komunave të Kosovës në 28 komuna të Kosovës dhe 5 qarqe. Sot, e dini sa janë? Zero. Asnjë. 37 rrugë ilegale i ka mbyll policia jonë. 29 prej tyne në veri të Kosovës. E dini sa janë sot? Zero. Krejt rrugë ilegale janë të mbyllura. Banka Popullore e Serbisë, Posta e Serbisë janë mbyll, dinari është ndalu si mjet pagese dhe gjithashtu është hap atje Agjencioni për Regjistrimin e Bizneseve në Kosovë, Katastri i Kosovës si agjenci është hap, së shpejti hapet Administrata Tatimore e Kosovës, po bëjmë renovime të trashëgimisë kulturore, po kthehen njerëzit nëpër shtëpia në cilat janë dëbu në vitin 99 ose 2000 dhe janë punësuar tashmë me programin Qeveria për familjet afër 1100 qytetar, përfshirë edhe sërbe boshnjak, jo vetëm shqiptar, dhe gjithashtu 820 biznese të Kosovës në veri të Kosovës i kanë hap degët e ndërmarrjeve të tyre. Ka mundësi që ka mbet naj kriminel i vocër naj kun që bëm shefët, alo, mirë po, kriminelët e mëdhaj, ose janë vra n'Banjskë, ose janë n'Gërdoc të Llapit në burg sigurisë lartë, ose kanë ikë në Serbi. Ma shumë siguri nuk kemi pasur asnjëherë. Policia edhe ushtria janë edhe kushti edhe garancia për sigurinë që e gëzojmë në vendin tonë, me sovranitet shtetëror, me integritet territorial, me paqe e me rend publik. E të nderuar pjesëmarrës në këtë gati 5 vjeçar, nëse do të duhej ta përmbledhnim me 5 fjalë gjërat, fushëveprimtaritë, çështjet që kanë pas prioritet dhe sukses të madh, janë këto 5 të tilla. Nona, fëmija, veriu, bujqësia, ushtria. E për më shumë siguri, e për më shumë begati, e kemi listën e kandidatëve. të shkëlqyeshme. Në këtë listë të nderuar pjesëmarrës janë 13 doktorë shkencave, 7 mjekë specialistë, 61 me master, 28 me bachelor dhe një student. Një përfaqësim i plotë i dijes Kosovës. Në këtë listë janë 110 kandidatë me moshën mesatare 44 vjeç, nga 24 deri në 78, me ç'rast kemi kombinuar guximin dhe energjinë rinore me urtësinë dhe përvojën e moshës mesme e të shtyrë. Vjeç mbi 60 vjeç. E ardhmja ecë krah për krah me kujtesën. Në këtë listë janë 15 veterane dhe veteranë të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Pra, ata të cilët nuk e jetuan e përjetuan lirinë si privilegj, por si sakrificë. Janë lavdia jonë nga e kaluara, por njëkohësisht edhe ndërgjegja jonë drejt së ardhmes që duhet të marrë gjithnjë më shumë përgjegjësi publike e institucionale. Kjo listë e di çmimin e lirisë. 13 kandidatë kanë familjarë dëshmorë, martirë të zhdukur, të vrarë nga Serbia e Millosheviqit. Kjo listë ka dhe qëndresë. Janë 5 ish të burgosur politik, meqenëse liria nuk është vetëm slogan, por është edhe përvojë, madje edhe përvojë e mungesës saj. Kjo listë ka gra dhe burra që kanë shërbyer për shtetin. 47 veta në këtë listën tonë përbashkët kanë qenë deputet, 16 kanë qenë ministra, 37 garojnë për herë të parë, 73 kanë përvojë të mëhershme parlamentare dhe 39 janë gra, sepse barazia ndërtohet konkretisht, praktikisht, kudo në pjesëmarrje e në përfaqësim. I kemi 4 kandidatë që e kanë përfaqësuar Kosovën jashtë, sot e përfaqësojnë në shtëpi, pra që vinë nga mërgata. Ka profesionistë çdo fushë, ekonomi, mjekësi, drejtësi, inxhinieri, shkenca politike, art, gjuhë, gazetari, administratë dhe ushtri. 24 janë ekspertë profesionistë të financave e të ekonomisë, 17 të mjekësisë e të shëndetësisë, 12 nga shkencat politike, diplomacia, 12 nga shkencat sociale e humane, sepse shteti ndërtohet e përparon me dije të shumanshme. Kjo listë nuk është dekor, është kapacitet qeverisës, kjo listë nuk flet për pushtet, flet për përgjegjësi shtetërore. E ekipi i kandidatëve tanë në Prizren është jo vetëm i jashtëzakonshëm, por edhe i ngjan Prizrenit e altruizmit të tij. Prizreni i ka dhënë krejt Kosovës dhe Shqiptarisë, e madje edhe botës, prandaj edhe në këtë koalicionin tonë të përbashkët, këtu ju i keni Artan Abrashin e doktor Mytaher Haskukën. E keni Arbër Rexhajn e doktor Haxhi Avdylin. E keni Dafina Alishanin e doktor Arsim Berishën. E keni Blerim Gashin e Ilir Gashin. I keni Selman Sokolin e Rea Krasniqin. E nga këtu me prejardhje është edhe Hajrullahu jonë i Prishtinës. Suksese të gjithë kandidatëve, Prizreni çdo herë ka me pas fjalën e vet në Kuvend të Republikës e në Qeveri të Kosovës. Në këto zgjedhje ju ftoj që të votoni masivisht për gratë dhe vajzat kandidate në listën tonë. Lista përfshin gra nga profesionet ndryshme, të dëshmuara me angazhimin politik dhe shoqëror. arsimor e kulturor që përfaqësojnë zërin dhe nevojat e grave në shoqëri. Të nderuar pjesëmarrës të këtij tubimi, unë jam jashtëzakonisht i gëzuar që në të njëjtën kohë kemi bërë siguri dhe begati dhe u kemi qëndruar fort duke mos lëshuar pe edhe sulmeve të jashtme edhe ndërskamcave të brendshme, për çfarë ju falënderoj përzemërsisht për përkrahjen e ndihmën që na keni dhënë. Ju e dini që një ndër sulmet më të mëdha që na është bërë janë masat ndëshkuese të Bashkimit Evropian. Edhe ato u hoqën. Dhe jo vetëm kaq, është pikërisht mandati ynë në të cilin u realizua liberalizimi, heqja e regjimit të vizave aq shumë e shumëpritur prej qytetarëve kaherë. Përderisa ata pararendësit tonë hapnin shampanja e nuk e liberalizonin vizat, na i liberalizum vizat pa hap shampanja. Natyrisht që ka dhe të pakënaqur me qeverisjen tonë. Ne e kemi qep thesin si buxhet shteti dhe e kemi thur gardhin si kufi Kosove. Dhe kjo i ka lënë disa të pakënaqur. Dashur qytetar, kur fillu me qep thesin, u nin disa piskama e brima. Aty te gjilpëra që e qepte thesin e shqyer, i kish pas durt edhe gishtat dikush. Dhe ajo gjilpërë ua therri gishtat, edhe u ni piskama. Po ne nuk mund ta ndalnim qepjen e thesit, sepse nuk mund të hedhësh gjë në thesin që ngelet i shqyer. Vetëm thesi i qepur është thes që rritet dhe më pastaj i shpërndajmë të mirat te të gjitha kategoritë shoqërore. Konkretisht, 17 ndërmarrje publike qendrore i ka Kosova. Kur e kemi marrë ne detyrën, veç dy kanë punu pa humbje, sot ma shumë se gjysa punojnë pa humbje. I kemi gjetë me humbje kumulative të viteve 2016-2019, rreth 59 milion euro dhe tash që po flasim në këto tri vitet e fundit fitimi kumulativ i tyre është 195 milion euro. Pra është e mundshme të ngriten e të rriten ndërmarrjet publike. Ose tjetra, shteti i Kosovës i ka 11 terminale doganore. Kur jam bërë unë kryeministër me votën e juj në pranverën e vitit 2021, veç një terminal doganor në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës ka qenë i shtetit. 10 i kishim pas privatizu. E tash në këtë dimrin e vitit 2025, 8 terminale doganore janë të shtetit, edhe 3 kanë ngel private, në pranverën e vitit 2026, të gjitha bëhen publike e të shtetit. Votat e juja, dashur qytetar, që na jepni neve, na kur nuk e harrojmë që nuk janë tonat. Ato kthehen me shtesa për fëmijë e mbështetje për nëna, me çerdhe të reja, me arsimim më të mirë, me spitale moderne, me rrugë, pra votat e juaja do të jenë siguri dhe begati për juve. Opozita i ka humbë shumë kohë shtetit në vitin 2025 dhe jo vetëm. Andaj mos humbni kohë me ta në fletëvotim, majtas e keni renditjen e partive politike që nis edhe përfundon me dy parti të komuniteteve jo shumicë, me NDS-in e Emilia Rexhepit dhe përfundon me SPO-n e Nenad Rashiqit, po aty në mes të këtyre lypeni shpejt e gjeni me lapsin e juj kimik 116 Lëvizja Vetëvendosje. Dhe. Majtas i keni 24 subjekte, opsione të ndryshme, por zgjedhje e zgjidhje është Lëvizja Vetëvendosje, ndërkaq djathtas i keni 110 kandidatë, secili është ma i mirë se tjetri, gjithë së bashku janë oferta ma e mirë, jo veç në këto zgjedhje, po historikisht në Kosovën e lirë e të pavarur. Përcaktojuni për 10 prej tyre që ja u kanë ngroh zemrën e ja u kanë mbush mendjen pak ma shumë se tjerët, votoni, futeni në kuti votimin edhe mandej bohuni gati për festën e madhe te Shadervani, për fitoren e numrit 1006 të Lëvizjes Vetëvendosje të Partisë Guxo, Partisë Alternativa e të PSDK-së. Të nderuar pjesëmarrës, po ju jap një shembull shumë të thjeshtë se çka është urgjente në këtë një ditë e gjysmë që ka mbet. Në një familje me 5 anëtarë që kanë drejt vote, nëse vetëm njëri prej tyre nuk del votoj, kjo është 20% ma pak. Tani imagjinoni nëse nga 500.000 votues, vetëm njëri në 5 veta në secilën familje vendos të mos votoj, kjo përkthehet në 100.000 vota më pak për neve. Prandaj mos e lini votën tuaj në shtëpi, dilni dhe votoni, sepse një mungesë e vogël bëhet humbje e madhe. Me 15 minuta vajtje ardhje drejt e vendvotimi, i fitoni 4 vjet jetë me mirëqenie e dinjitet, me siguri dhe begati. Prandaj mos lëshoni pe. Dhe më lejoni t'i përmend për fund tri arsye pse duhet votoni paradite mundësisht mëngjes. E para, sepse kur votoni paradite në mëngjes dhe KQZ-ja raporton mesditë për pjesëmarrje në zgjedhje dhe del që pjesëmarrja është rekord, atëherë është e qartë që fitorja është masive dhe ata që ende s'kan votuar do të nxitojnë të votojnë dhe të bëhen pjesë e fitores të madhe edhe më të madhe se me 9 shkurt. Arsyeja e dytë, arsyeja e dytë pse duhet të votoni paradite mundësisht mëngjes, është se mund t'ja u ndrojnë vendvotimin KQZ. Ka një sistem të brendshëm aty dhe kur shkoni te qendra e votimit, e jepni letërnjoftimin, nuk mund të nënshkruheni në regjistër te emri juaj, sepse emri juaj ndodhet diku tjetër. Para mendoni me bo me shku në ora 5-6 mas dite dhe me gjetë që ai nuk është vendvotimi juaj. Mundi me hup drejtën e votës. Prandaj është me rëndësi me shku para dite, që edhe nëse ja u kanë ndrru vendvotimin, e keni mas dite një shans tjetër. A mas mirë të kish qenë, si të kryet që këtë bim, me hi në telefonin e juj në faqen e KQZ-s, me shkru datë lindje, numrin personal edhe ja u qet automatikisht se ku e keni vendvotimin të dielën e 28 dhjetorit. Kjo është arsyeja e dytë pse është mirë me votu para dite e madje edhe në mëngjes. Edhe e treta është se ju e dini në traditën e në kulturën tonë shqiptare, mas dite të vinë mysafirt. Vinë mysafirt mas dite. E dashur qytetar, para mendoni, s'keni votu para dite, mas dite vinë mysafirt, edhe tash duhet me nejt dikush me mysafirt. Qaj që rrin me mysafirt, ose ata që rrin, ose ato që rrin me mysafirt, mesin pa votu. Duhet mu ndo familjen ata që rrinë me musafir edhe në ata që rrinë me mu. E pra, por mos me pas kësi ndarje të familjes. Është mirë krejt me votu në mëngjes ose s'paku paradite, e ju e dini që në vend votim, aty ja u bojnë me flomaster vinë e zezë në thonin e gishtit madh. Që kush shkon për herë dytë me votu, komisioneri nuk e len. Se komisioneri i thot, ti e paske vin, nuk mundesh me votu. E ju bëjeni të kundërtën. Mysafiri kur t'ju vjen pas dite, këshyreni a e ka vin, që se ka vin, mos e lëni me i mrena. Ai mysafir. Ai mysafir që vjen mas dite, e s'e ka fllomasterin n'gisht, i thoni na këtu të presim, shko te shkolla voto edhe ktheu masanej, por kujdes, Lëvizja Vetëvendosje numri 116. Prandaj, dashur qytetarë, të dielën, me familje e farefis, me kojshi e me kolegë, me daja, teze, halla, axhallarë, kushëri t'largët e t'afërt, Dilni krejt se duhet të fitojmë me ka krejt. Faleminderit shumë për përkrahjen, solidaritetin, angazhimin, kontributin e rolin tuaj. Mirupafshim në fitoren e madhe. Natën e mirë.